Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i neglizhoni, ja shenja që tregojnë se zora e trash nuk është mirë. Për shkak të stilit ton të jetës sedentare, është bërë shumë e zakonshme që të mos ndihemi rahat, sidomos me barkun ton. Por ka simptoma që nuk duhet të ignorojmë, pasi mund të tregojnë për probleme shumë serioze për shëndeti. Në këtë video do ju tregojmë disa nga simptomat të cilat duhet i merrni parasysh, dhe është e rëndësishme që të konsultoheni me një ekspert të shëndetit tuaj. Është e rëndësishme që të mos i lini pasdore, sidomos shenjat që trupi juaj është duke treguar. Zora e trash është një pjesë e sistemit tretjes. Ajo është përgjegjëse për nxjerrjen e ujit, kripës, lëndëve ushqimore të patrëshme, përpunimin e ushqimit, i cili nuk është të tretur në zorët e vogla, dhe eliminimin e mbeturinave të ngurta nga trupi. Megjithatë, kur nuk funksionon si duhet, fillon të përthith toksinat në vend që t'i eliminojë ato, duke shkaktuar probleme si dhimbje koke, fryrje barku, kapslëk, gazdra, shtim në peshë, gjithashtu energji të ulët, lodhje dhe sëmundje kronike. Andaj është e rëndësishme t'i kushtojmë vëmendje. Për shkak të stilit ton të jetës dhe ushqyerjes që ne bëjmë, mund të përballemi me probleme të ndryshme. Një ndërto janë edhe shqetësimet në bark. Ka disa simptoma që nuk duhet i ignorojmë, sepse mund të paralajmërojnë për probleme shumë serioze, të cilat në të ardhmen mund të bëhen shumë të rënda. Është të bërë shumë e zakonshme që barku ynë të ndihet ndonjëherë i pakëndshëm, i fryr ose të ketë gazdra. Por ka simptoma që nuk duhet i ignorojmë, pasi ato mund të tregojnë për probleme shumë serioze për shëndetin tonë. Andaj le t'i shohim të gjitha së bashku dhe ku duhet të tregojmë të kujdesshëm me shëndetin tonë të përgjithshëm. Një nga problemet që nuk duhet të neglizhojmë kurrë, sidomos me trupin tonë, janë edhe dhimbjet e barku. Kjo mund të ndodhë në të gjithë nëse hamo se pim diçka të gabuar. Por nëse shpesh ndjejmë një dhimbje në rritje në pjesën e poshtme të barkut, mund të vuani nga ndonjë sëmundje inflamatore, siç mund të jetë sëmundja e Crohnit, koliti ulçëros, divertikuliti, sindroma e zorrës irrituar dhe tumore të rënda. Është e rëndësishme t'i kushtoni vëmendje dhimbjeve të forta të barkut, pasi mund t'i tregojnë të gjitha këto probleme. Një shenjë tjetër që nuk duhet të neglizhojmë është edhe konstipacioni. Nëse përjetoni kapslëk shpesh, e nëse ndjeni e dhimbja gjatë defektimit, mund tjetë divertikuliti, të cilat janë gropa të vogla të përflakura brenda zorës suaj, ose sindrome e zorës irrituar, një sëmundje komplekse në të cilën kjo simptomë shoqërohet me ngjarje të tilla si diare, fryrje, dhimbje dhe gazra. Ndonjëherë një dietë e duhur mund të shkaktojë edhe probleme të ndryshme të cilat nuk duhet të ignorohen për një kohë të gjatë, pasi mund të kenë nevojë për kirurgji për të shëruar si duhet. Përveç kapsllëkut, edhe diarreja nuk duhet të neglizhohet. Nëse shpesh keni jashtëqitje mjaft të buta ose të lëngshme, zora e trash nuk po funksionon si duhet, nuk po thithuajnë dhe substancat të tjera, e kështu mund të jetë përflakur. Sëmundjet e shumta të zorës së trash shoqërohen me diarre, si sindrome zorës irrituar, divertikulit dhe sëmundja e Crohnit. Nëse zgjat më shumë se 24 orë, pyesni një mjek. Ai mund të përshkruajë një kolonoskopi për të përshpejtuar edhe trajtimin e sëmundjes, e cila mund të jetë rënd deri në tumore fatale. Shenja e radhës, e cila asnjëherë nuk duhet të neglizhohet, është gjaku në jashtëqitje. Nëse ke gjak në letrën tuaj të tualetit ose në uljen e tualetit, mund të jetë një inflamacion. Nëse në jashtëqitjen tuaj gjeni gjak të errët gati të zi, ose nëse keni diarre të përgjakshme, duhet të shihni me njëherë problemin tuaj me një vizitë specifike te një mjek sa më shpejt që të jetë mundur. Mund të jetë një sëmundje e Crohnit, kolit ose në rastin më të keq një tumor, por në rastin më të mirë mund të jetë thjesht një kapsllëk. Prandaj është rëndësishme t'i kushtoni vëmendjen e duhur trupit tuaj dhe asnjëherë të mos i neglizhoni këto shenja. Shenja e radhës mund të jetë një jashtëqitje e çuditshme. Format, konsistente dhe ngjyrat e jashtëqitjes tregojnë nëse jeni të shëndetshëm ose jo. Format e pazakonta si një formë e hollë mund të tregojë për praninë e tumoreve në zorrët tuaja. Jashtëqitjet me një ngjyrë gështenje mund të tregojnë që ka gjak brenda traktit tuaj të tretjes, veçanërisht nëse ato janë pothuajse të zeza dhe të kuqërremta. Nëse është e zhbehtëm dhe me vaj, mund të jetë për shkak të pankreasit ose të zorrës së trash,
që nuk e thithin dyrën si duhet. Prania e shumë mukusit në jashtëqitje mund të tregoj inflamacione, si sëmundja e Crohnit. Të kuptuarit se çfarë nuk shkon me jashtëqitjen, të pazakont është e detyrueshme për marrjen e ilaçeve të duhura ose operacionit sa më shpejt që të jetë mundur. Në rast të kundërt, gjendja juaj do të rëndohet ndjeshëm. Edhe mungesa e energjive është një shenjë e cila nuk duhet të neglizhohet asesi. Nëse zora juaj e trashë nuk funksionon si duhet, nevuajmë nga mungesa ushqimeve të çmuara, mineraleve dhe vitaminave, mund të na bëjnë të ndihemi të lodhur dhe të shkaktojë probleme me gjumin. Nëse befas raskapiteni ose aktiviteti i përditshëm në shtëpi ose në punë mund të jetë i ulët, po për shkak të kësaj mund të ndiheni të lodhur, një shkak mund të jetë koliti ose sëmundja e Crohnit ose madje të tregoj për praninë e tumoreve. Ne duhet të kujdesemi për zorrët tona duke ngrënë shumë fibra, fruta, perime, ara, drithra dhe duke ulur konsumin ton të mishit të kuq, ushqimeve të skuqura, sheqerit, alkoolit dhe kafes. Është gjithashtu e mirë të hiqni dorë nga pirja e duanit dhe filloni të pini shumë ujë çdo ditë. Gjithashtu, nuk duhet t'i neglizhoni as gazrat e zorrëve, pasi ato mund të tregojnë diçka të rëndë për shëndetin tuaj. Nëse vazhdimisht keni gazra të pakontrolluara, duhet të bëni një vizitë tek mjeku. Gazrat e tepër dhe me erë do të thonë se diçka nuk është e tretur si duhet nga zora juaj e trashë. Mund të jetë për shkak të mungesës së bakterieve të mira, një inflamacion ose lëvizje jo normale të zorrëve, si sindromi i zorrës së irrituar. Është rëndësishme të kuptoni nëse është për shkak të ngrënjes së ushqimeve të caktuara, si fasulet, lakra, drithra të plota, djathi, dardha, por edhe nëse është një simptom e sëmundjeve të zorrës së trashë. Andaj, është shumë e rëndësishme t'i kushtoni vëmendjen e duhur trupit tuaj dhe asesi të mos neglizhoni shëndetin tuaj, pasi në të kundërt, gjendja juaj shëndetësore do të rëndohet ndjeshëm dhe ju do të vuani nga problemet të rënda të imunitetit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Gjithashtu, për të përmirësuar shëndetin e zorrës suaj, ju duhet të përfshini në menun tuaj ushqimore edhe disa përbërës, si që është xhenxhefili. Xhenxhefili mund të reduktojë fryrjet dhe bën shumë mirë edhe kundër të përzierave. Xhenxhefili është një përbërës i gatshëm që mund të ndihmojë në reduktimin e fryrjeve dhe stimulimin e funksioneve të zorrës së trashë dhe të mbajë të lirë nga meturina dhe toksinat e dëmshme. Ai ndihmon tretjen duke promovuar sekretimin e lëngjeve të tretjes. Ju mund të merrni xhenxhefil në çdo formë të tillë, si të coptëzuar, lëng ose pjesë të tjera për pastrimin e zorrës së trashë. Një opsion i mirë për të përmirësuar atë është edhe çaji i lëngut të xhenxhefilit me një çerek fillxhani me lëng limon dhe një gotë me ujë të nxehtë. Ju gjithashtu mund të shtoni pak mjalt për shije. E ndani lëngun e përfituar në 2 ose 3 pjesë dhe pini gjatë gjithë ditës. Ju gjithashtu mund të shtoni xhenxhefil në çajrat tuaj bimor. Edhe aloe vera është një zgjidhje e përkryer për të përmirësuar shëndetin tuaj të tretjes. Kur zora e trashë shoqërohet me probleme të tjera, përdorni aloe vera. Aloe vera është e njohur për aftësinë e saj në detoksifikim dhe vepron si një laksativ. Prandaj, ajo konsiderohet si një pastrues efektiv i zorrës së trashë. Vlerat mjekësore që gjenden në xhelin aloe vera jo vetëm që do të përmirësojnë shëndetin tuaj të zorrës së trashë, por gjithashtu do të trajtojnë problemet e tjera shëndetësore, si dhimbje të kokës, infeksionet e lëkurës, diareja, dhimbje stomaku dhe kapsllëk. Edhe kripa e detit është një zgjidhje e përkryer në të trajtimin e këtyre problemeve. Një tjetër përbërës efektiv për pastrimin e zorrës së trashë është edhe kripa e detit, në sajt e vlerave të saj detoksifikuese. Përzieni një lugë gjethe me krip deti në një gotë me ujë të pishëm dhe leni të vlojë atë. E pini këtë përzierje të ngrohtë ose të ftohtë, sapo të zgjojni në mëngjes. Prisni pak minuta, pastaj shtrihuni dhe masazhoni pjesët e barkut tuaj poshtë në zorrën e trashë në një mënyrë të lehtë. Kjo do të stimulojë lëvizjen tuaj të zorrës dhe do ndihmojë heqjen e toksinave të dëmshme. Materialet akumuluara fekale, feçeve, parazitëve dhe bakterieve nga trakti i tretjes. E bëni këtë 5 herë në muaj, jo më shpesh. Me që kjo zgjidhje mund të shkaktojë diarre, është e domosdoshme të pini shumë ujë dhe lëngje frutash gjatë ditës. Shmangni marrjen e kësaj recete nëse vuani nga presioni i lartë i gjakut ose keni probleme me zemrën. Gjithashtu edhe farat e lirit janë një zgjidhje e shkëlqyer në përmirësimin e traktit tuaj tretës. Farat e lirit janë një burim i mirë acideve yndyrore omega 3,
antioksidantëve dhe fibrave natyrore. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.